Dhe na në këto mësime jemi munduar që shpalosim shumë detale nga fillimi i krijimit të tij, e hyrja e tij në xhennet dhe gabimi i tij aty dhe pastaj dalja për xhenetit e zbritja dhe atërimi në tokë. Ne përmendëm edhe në mësimin e kaluar se Ademi alayhissalam gaboi edhe Allahu i madhërisëm e ndëshkoj dhe e detyroj atë të bije nga gjenetin tokë. Dhe përmendëm në fond nëse kujtohet se gjeneti për të cilin kemi folë është gjeneti, që gjenet të cilin kina me hy ne i besimtarët, dhe cila është pema për të cilin është folur, në Kur'an nuk është theksuar në argumentet e sakta, qoftin ato ajetet Kur'anit, apo hadithet sakta të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po tani, këj gabim që e bëri Ademi a.s. na e përmendëm se ai u pendua, e kuptoj se gaboj edhe u pendua, dhe e bëri lutjen e ti, të cilën e treguam në mësimin e kaluar, Rabbena, inna dhalamna enfusena, wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. O Zot, ne i bëm zullum vetvetes. E nëse ti nuk na fal, dhe nuk na mëshiron, atë na jemi humbësit më të mëdhej. Kjo lutje që bëri Ademi alayhis salam, baba i njerëzimit, baba jon, është një lutje e cila duhet na shoqëron të gjithë neve vazhdimisht në jetën tonë. Të gjithë ne çdo ditë e çdo mbrëmje, ditën drek e mbrëmje, duhet kërkojmë falje të Allahut xhallahu për gabimet dhe mangësitë tona. Sepse nëse ne pranohet për nesh kjo kërkim falje jona, istigfar jon, atëherë kemi ditë të bardha edhe ditë të mira të Allahu dhu gjelar. E Zoti mos e boft nëse shkojmë të Allahu me mëkate të pa faluna, sepse na bëjmë mëkate, nuk kërkojmë falje, atër pa dyshim se dhe shkojmë të Allahu me regjistër të zi dhe normalisht në pret ndëshkimi Allahu subhanu wa ta'ala. Pra dalja Ademit a.s. nga gjenneti ishte për shkak të ngrënjes së pemës, siç e përmendëm me argumente të shumta nga Kurani fisnik dhe hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot Allahu dhe jalla fa akala minha, hangrën të dytë nga kjo pemë, fa badat lahumā sawātuhumā, dhe u shfaqën organet e turshme të tyre, wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil jannah, e pastaj ata nxituan të mbulojnë trupin e tyre, avretin e tyre me gjethet e pemve të xhenetit, wa asa adem rabbahu faghawa, e bëri mëkat Ademi ndaj Zotit të tij dhe lajthiti. E thot Allah qala hbita minha jamian, ateroni, zbritni, zbarkoni për ti, për xhenetit të gjithë ju të dy, domethënë ba'dukum li ba'din adu, edhe shejtani gjithashtu do të jeni armisht njëri tjetrit në dynjë. Andaj Allahu i dëboi nga xheneti gjithë, edhe Ademin alayhi salam, edhe Havën alayhi salam, edhe shejtanin e mallkum, tha zbritni në tokë, aty do të jeni armisht njëri tjetrit. Pra Allahu dhe gjithë të regoj qartë se Ademi a.s. gaboj. Tha, wa asa Ademu Rabbehu faghawa, dhe bëri mëkat Ademi ndaj Zotit të ti dhe lajthiti. Bëri mëkat kër hangër pëjmën e ndalume. Dhe thot, lajthiti sepse e kundështej ndalesën e Zotit dhul Gjelal dhe ra në një zonë që e kishtë ndaluar Allahu subhanahu wa ta'ala. Normalisht, Ademi a.s. e pa gabimin e ti, e pranoj këtë gabim, i erdhë keqë që ra në këtë gabim, i erdhë keqë që nuk gjeti fuqin për të rezistu këtyre josheve të shejtanit dhe kërkoj falje të Allahu dhu gjelal dhe Allahu i madhërisëm ja fali ati. Mirë po, Ademi a.s. e përmendëm në rëndesin e kaluam, një herë gaboi edhe Allahu nga xheneti e dëboi.
Një herë gaboj, e Allahu nga xhenneti e dëboj. E ne e sa herë gabojmë, edhe akoma përsëri xhenetin e shpresojmë. Se cili për neve këtu mi thonë, te ku, inshallah në xhenet. Shpresat mdoja kemi. Askush për neve, do thot, normalisht sepse i bëjmë dhe punë të mdoja të mirë, alhamdulillah, po, jemi për atyre grupeve të njerëzve që përshku në Allahu i madhëshim, khalatu amelen saliha wa ukhra seja, i përzin punë të mira me të shia. Mirë, përsëri dominon shpresa, dhe kjo është gjë e mirë, mirë po, shikoni, Ademin a.s., babën tonë, a njëre gaboj edhe u pendu edhe Allahu e pranoj pendimin e ti, mirë po aj nuk u bo rahat. Vazhdimisht kishte frig gabimin e ti. I dhim ke kjo që e boni. Nuk ishte rahat pse lejoj me ranë qatë nivel. Shikoni subhanallah dallimin mes babës edhe bive të vetë. Edhe ne gabojmë. Edhe çka kur gabojmë themi po inshallah do pendohem. Edhe pendohemi. Mirë po fatkesisht përsëri gabojmë. Dhe kur gabojmë themi përsëri do të pendohemi dhe pendohemi. Dhe kështu na shkon jeta. Për llomu edhe laju. Për llomu edhe laju. Mirë po Ademi a.s. një herë gaboj edhe nuk u bo më rahat. Ingeli, gajlja e madhe, që nga momenti kur gaboj, e ranë tokë deri në ditën e kiametit. Bile edhe në ditën e kiametit, kur krejt kryesat do të rinjallën, e do të paraqitet me gjithë na me punët e tona para Zotit Dhulxhelal, edhe në ato momente, Ademi a.s. ka me pas këtë gajlë. Subhanallah. Ej, njëherë gaboj edhe ky gabim gjatë krejt jetës e shëshrej. Rahat më nuk u bo. Para më ndoni, jo vesh, edhe pse Allah ja pranoj gabimin, ja pranoj pendimin. Edhe muaj pas kësaj nuk gaboj. Mirë po e shëshrej keq ardhja për këtë gabim gjatë tërë jetës. Andaj vlazen, i tham vetës si hoqë, pasaj edhe se cilët për juve. Janë do momente që aty zgudzon kërkosh për neve me gabu. Se a i gabim ka me e shëshru pasaj gjatë gjithë jetës, edhe në varë, edhe pasit të rinjallet. A është trathtia. Trathtia Allahut, trathtia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, trathtia e fesë, trathtia e dinit, trathtia e vatanit, interesit kolektiv, ato trathtia, dikush thot, e, sot është bo jeta perfide, është e sofistikume, shka zbë njëzit e smeret vesht, mos e mashtro vetën kështu, se po, ka shumë gjërat, këshia që bënë dhe smeret vesht, ama trathtit e mdoja, nuk ngelen për do në shesh. Bënë qka të bënë, Allahu i madhëshëm, bënë një sebeb edhe e qëtë qesh trathtin e njerëzve. Qoftë trathtin ka shi dinit, qoftë trathtin ka shi vatanit. Ta është dikush ka mund si thonë, o është po filani, veqë 10 vjetë, 20 vjetë, 30 vjetë. I del në shesh. I del në shesh. Ska mbet trathti, pa da në shesh. Edhe kanë me da shesh të gjitha trathtit. Në hiret po se po, sepse Allahu i madhëshëm e qënë, jo me tu bles se rajrë, a ditë do të publikohen fshehtat, sekretet, po të rathit se gjunat e njerëzve nuk publikohen. Allahu, kush e mbulan, i mbulan. Ama të rathit, se ato qënë të rathit se bohen fshehur azi. Po kër janë të rathit dhe i dinit, si amanet që e kina marrë ne hoxalarët, ose në predikimin e fesë, ose në keq përdorimin e fesë, për autoritet, për interes, për çka do qoftë prej gjërave të ulta të kësaj bote, mund është i më mshef një vjet, 2, 3, 4, 5, në fund del boja. Në botën islame, në botën arabe, u paraqiten një kohë disa hoxhallar
që zaptun shumë mediat mdhaja edhe kishin shikimet të shumëta. Mirë për ndodhën problemet e lindjes mesme e pranvera arabe edhe dolin shesh e vërtet e shumë për tyre. Se ata vendet jenë besnik me Allahun dhe fejnë e ti dhe me umetin, me muslimanët, ata u rështun me kriminelet, diktatorët, zulumqartë, masakrusit. Dolin shesh edhe këtë ajo fabrik e madhe me njerëzit që punoshin për t'ja ngrit autoritetin ati, ndodhi një ndodhi edhe i ra, e humbi këtë. Andaj, këtë radhëti ka me qëqëru pastaj. Edhe një histori islame ka, të më thonë, edhe në para Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, po edhe në kohën e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam edhe pas, vazhdimisht ka pas si njerëzi që kanë luajtur rolin e hoxhallarëve, mirë po e kanë tradhtu amanetin. Edhe në predikimin e fesë, po edhe në mbatjen e këti amaneti, dhe thotë argumentet e fesë dhe publikimi i fesë pa e keqë përdor atë për interesa personale, grupore, kështë më rrëtë. Se feja është me e madhe se këtë ne. Edhe të zgudon, askush me keqë përdor fejnë për me marë reflektorat me ndryquatë, me thonë, valla, une jam i madhë, jam dikushi, une kam shumë klikime, une kam shumë shikime, une kam shumë gjematë. Të shmonë të si të punu për fej, i të punu për vetën të ande. Andaj, dje e lezësha një fjalë të një hoxës, tri, mirë po shumë e bukur, dhe endava me shumë hoxalar, që ta kemi parasysh gjithë ne e këtë këshilë. A i thoshte, hoxalarët ndahën tre nivele. Edhe kështë përdor një term gjuhën arabe që tre nivellet janë rënje e fjalës e njëjtë. Kategoria e parë janë shujuhul maslahati, hoxhallarët e interesit. Ata çdo se nevojnë veç me arritje të interesit të tij personal. Çfarë do qoftë interes, qofshin parë, qoftë famë, qoftë pozitë, çka do qoftë interes. Kjo është kategoria e parë, më e keqja kategori. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë: "Men talab al-ilma li yumari bihi sufaha" Ua ju gjadi bihil ulema, fen naur e ulami. Kush mëson, fen. Për të kalzu para ignorantve edhe për debatu me të diturit, gjenemin e ka ma meritor se sa gjenet. Dhe nuk e ka për Allah, e ka për fam, për të kalzu. Ose, fen nuk e ka për të jetu, për të shiju. Po thjesht e merë edhe për cjel, ama vetë kur gjo zbëm prej saj. Për këtë dhe kategori që ka thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se ditën e kiametit, do të shohin njëri të lidhur për zorët e ti, për mullarit gjehenemit, e do shohin njëri të thënë kush je ti, a nuk ishe ti që na mësoshe neve, kjo është halal, kjo është haram. Thotë po, unë isha e që va mësoshe juve halalin e haramin, mirë po, halalin se bëshe, haramin e bëshe. E tash, kjo kategori është, është kjo puna e gajles. Ademi a.s. njerë gaboj e kishte gajle. Edhe zguzon se për cjella jo të rathtia. Kategoria e dytë, tha shëjuhul salah. A i mas të lakja salah. O gjallar të devoqëm, ama veç për vete. Dhe dhe të mëndohen, shpin, gjami, me Kur'an, me agjerim të anë tente, me dhikër, me i badetet qëmë ta më për vete. E shef se kalët katuni, a i zbën kur gjo. E shef se prishet rinia, a i thëtë nefsi, nefsi. Galën teme veç. I mirë veç për vete. A mjafton kjo e mirë për te, nuk mjafton. Kjo ndoshte i mjafton gjematit, a mos i mjafton hoxës. Hoxha po, du të me konë i mirë në vete, po edhe qka, du të me pas gajle dhe tjetrit. Andaj, kur tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, vajlun il arabi min shenin ka dikterëb, vaj për arabët nga sheri që është afru,
Kthehas te Aisha radiallahu anha, ja Rasulullah, e nuhriku wa fina salihun, a do të shkatrohemi edhe pse në mesin ton ka burra të mirë? Që të mirë. Po, ka njerëz që falën, ka njerëz që lexojnë Kur'an, ka. Çka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Tha, "Nam, idha kathu al-khabatha." Po, ka më na shkatrua Allahu krejtve. Atëherë kur e keqja ka më sundu. Ti ke më kon i parancishëm. Se ti veç për vete. Si dervish në teqe. E ke bëu xhamin si teqe, shkon falësh edhe çaq. As ka mësim fëmijëve, as ka ders, as ka tubim, as ka aktivitet, as i sen xhamia. Se xhamia është epiqendër e ndryshimit, e zhvillimit krejt lagjës, krejt shoqërisë. Aty fillojnë, aty mbajnë aktivitetet e shoqërisë. Kjo është xhami. Andaj nuk mjafton veç me qenë i mirë për vete, po duhet çka, e kjo është kategoria e tretë. E hoxhallarve. Shujuhul islah. Shujuhul islahi. Hoxhallart e reformave pozitive, e përmisimit gjendjes. I mirë për vete, po mundohet atë mirë me përhap të tjertë. Ama, ata din njerëzis, ta din, ata vlerësojnë, ta vlerësojnë, atë shkojnë mas nushë, s'ka lidhje kjo punë. Kjo është irrelevant e parënsishme për hoxhën i cili mundohet me bo reforma. I cili mundohet me kontribu për ta përmisuj gjendjen e vetë, familjes vetë, poplit vetë, vendit vetë, qëqyrit vetë. S'ka lidhje sa njerëzi e ndjekën. Se kje ka marë amanet fejnë. Edhe ashtu si që ka arë fejë, ashtu mundohet me predikut e tjertë. Edhe kur njerë nuk lejon me keqë përdor fejnë për me ngritë vetën. E unë dhe billah. Nuk ka ma keqë. Nuk ka ma keqë se njerëzit me shfizu dikam për njerëzve për me rritë vetën është keqë. Para më do me shfizu dinin Allahot për me hingë vetja jote. Ti me u bu me na. Ne krejtë. Hoxhallarët, duhet të punojmë që të ngrisim fjallën e Allahot. Ajo të jetë më e larta. Ajo të jetë dominantja. Ajo të jetë më e dashura. Ajo të jetë më e njohura. Ajo të jetë më të nënshtrum dhe i saj. Jo fjalla e jeme si hoqë. Punë e madhe, pse dikosh mua e së më përfilë ose së më donë. Pak punë është. Me dashë të Allahun. Me dashë për nga merin së Allahun. Kjo është e madhe. Kjo është, kjo du të me kjo në qëllimi jenë. Nëse kam këtë qëllim jetë, atër unë ja shëf hajri punës teme. Ama nëse unë e me këtë angazhim, flas ajete nga Kurani, flas hadithet për nga meri sallallahu alaihi wasallam, dhe me to kam qëllim me ngrit emrin tem, namin tem, po unë e jam të punu për fe. Po jam të përdor fen për vetën time. E s'ka ma keq. S'ka ma keq. Ande thash, nëse i kujtohet, fillimi i pse dola të kjo pik, për me tregu këtë tre lojtë o gjallarve, se edhe gjemat janë qështë. Normalisht amaneti o gjallarve, i madha ama dhe gjemat janë qështë. Edhe na i shohin për ditë njëtë. Se si ka mundësi për shembull më prish di vllazni mes veti për një interes të vogël. A prishën, prishën. Tu dit xhamis, tu dit xhamis. Tu dit namazit, tu dit namazit. Prishën. Se se ka dinin për Allah, e ka thjesht mask. Nuk është i sinqert mbrenda vetes me Allahun subhanahu wa taala. Tjetri është i mirë ama dervish. Veç për vete. Shef, shka së ndodhë familje, gjalli së falët, qika së falët, a gjibaba, shkonë gjami, vjen për gjami, e kërkos levizë, si që kur që së folë, o a gjibab, a i dhe këtë pari, pa i dhe shka i të bonë ti, ti të ka përci ka afer një shpijes, që digjet edhe kur që së po bonë, pa i lenë mu gjek shpija, po bonë diqka, ndërmerë diqka, nalët a i zjarën, paksohët a i zjarën, fatkesish kemi na shumë vëllezër, edhe tri, jo veç pleq, që vetë falen, vllavi vetë falet se ka gajle. Vetë falet motra, vetë falet se ka gajle. Vetë falet nana dhe baba si falen se ka gajle. Vetë falet fëmijë si falen se ka gajle. Uj, a jenë veti, bre. Kjo fe nuk është si shkolla, si biznisi, si ti jeshti mirë, s'ka gajle efisiencion. Kjo, këtët më konë mirë. Se si mës jemi mirë, si mës është dikush për neve mirë, kërkush ka mundësi me konë mirë. Këtë dhe ka me në dhintë. Imi një trupë,
Nuk mundet me ndejt indiferent. Andaj edhe gjematit me konë kategoria e tret, që është i mirë në vete, po mundohet edhe tjert me buta vetë. Me normalisht, David i parë botë me shembull, me model. Jo ti mjekrën e madhe edhe jep modelin i muslimanit devoqëm, kur dhe puna biznisit, vrenat rafal. Mashtrimi, hiqë se këshirë, s'nalësh, që në kalëdhen shokët për asaj që ndodhë në pazaret edhe tregjet tona, dhe të lemeri, trishtim, si ka mundësi. Qaj që i falet më shumë, kërve puna, mundot me bohile më shumë. Se ka kuptu Allah fe, se devoqëmëria e tregtarit, normalisht nuk folim na për farzët, farzën du të me falë muslimoni në këtë rastet, ama devoqëmëria e tregtarit nuk është në sunetin që e falë, namazin e natës që e falë, në agjërimin që e bënë, dhe dhe të feja e tregtarit shifet në kantarin e ti. Feja e tregtarit shifet në sadakat e tija. Tregtarët, biznismen, ata që kanë pare, agjërin të honet tente. Tamam, super, shumë mirë. Kërë punë e sadakas, aj, edhe një fukara, ka 5 euro japin njësaj. E, aj e në të rezive të. Kësë është mejdani jatë, ti dhësh me dhonë me qindra dhe mija. Po më tregojnë për një gjami të mbredhë pare, ta shkum të një biznismen një njohër. Tha valla, une jam hargju pak veç 1000 euro, ka mund si me dhonë. E i thash une, aja morët të falimin derës. Ti 10.000 për pjecë si të kish me dhonë, hajde dhe mbrojë. Nër 10.000 së kish ka, se 1.000 jepë se cili. Se cili t'i ki kompani multimilionëshe, 1.000 euro, fukarat për jabin ka 1.000 euro për gjami. Keqë ato pare që i kam lirë, ndesh për haqë, ndesh për vorim, ndesh për najdarsëm, ndesh për najsprovë, kur dhe punë për gjami për jepë. 1.000 euro, se asë e menon 2 herë. Ti, milionat i ki, 1.000 euro. Edhe tregtari që shtune, vjen falet, falet zinë sunetin, bëndhik, kërsen, kërve dhe punat të tezga, 100.000 zezë e i banë. Feja jote, kalzot tek tezga, tek kantari. Feja jote kalzot të mali jatë që e shetë. Që ati kalzot e fejnë tonë. Që tim, kur të vere mushtërijet e ti me blejë, mësë me dhvetë dyhere qëfar mali të këmali me di që ti i ke selektu punë të mirë edhe qka është e mirë e ka qmimin ma qëtrejnë, qka është i mesëm e ka qmimin ma të lirë, qka është mali i dopë e ka qmimin edhe ma të lirë. Edhe ku e merat që e pagunë si pas mundësi se pagunë ma të mirit, ma qëtrejnë, mesmin ma pak, doptin ma lirë, ama e dinë sa atë që e merë që e pagunë edhe e merë sa shusë jashtë. Andaj, edhe muslimoni duhet me konë njëtë, me ofru modelin, pastaj qka, pastaj edhe me këshilu njëzit me fjallët e mira. Kemi nevoj nga shumë me folë, vlazni. Se punë të këqia po nga sulmejnë për ditë. Unë e përmenë në ndesë në kalumë strategjinë e shejtanit. Për shumë tash, fëmit sulmu me Halloweenin. Fesht e hujë, kur kush asë e kina një, asë e kina ditë. A më tash medjat e bëjnë dvetën, edhe të imponojnë, vumë, edhe u shef mitë e muslimanve, dorë për dore, janë veshme, tesha që si vishën ata, dhe më thëse, nuk e di edhe që ka ndodhë realisht, mirë po, festat huja, festa vampirash, festa, dhe më thonë, budalakish, edhe hajses ka gjonë, hajses, jo, ka gjonë, se islami, mes tjerave të mbron identitetin tanë kulturor. Festat janë pjesë e kulturës. Të na musliman, gjdo fest, si më s'ka bazë në fej, refuzohet për më shtohet. E më s'fasim rrë të festa që edhe në origin janë kundër parimeve të islami, si është punë e Halloweenit. A të zguzon, mu toleru një gjëhet tjilë. As të rektari me shqit malë të Halloweenit këtyre festave, as baba me blejt një shka t'il, ose me pa fëmin që ka blejt me toleru, do të me qenë kategorik në ndalimin e këtyre fenomeneve.
Se lufta është e egër, do më thonë. Ajo që i planifikohet botës prej të këqive, prej ushtarëve të shejtanit, është të merë. Mirë për hamdullat, o jem kuruna, o jem kurullah, ata bëjnë kurthe, e Allahu vazhdu ka të me kurthe më të forta. O Allahu khairul makrin, se Allahu është e që, dhe të i kurdis kurthet, kundër aty me vend formën më të mirë të mundshme. E që ajo është shpresa e madhe, ama ne si musliman nuk duhet me konë gjumë. Na duhet me konë vigilant, me i pri punve për para, me i para pri gjërave, mos me leju ata me na ardhë në shtëpia tonë, tash na me pas debate me fëmijët e tonë, pse, ose pse banë, ose pse nuk banë, këto festa të huja. Si që të këthemi, Ademit a rejësela. U largun pakës, mirë po ishte qëllimi se gjunahi e shoqëroi Ademin a.s. edhe pse e kishte pranuar Allahu pendimin e tij vazhdimisht, andaj kujdes. Edhe ai që është hoxh, edhe ai që është fetar, xhamat, që thot vetë se un jam praktikant i fes. Kujdes. Të bësh veprime në dam të fes, edhe në dam të vatanit, se ato kanë me shoqëru ty deri në vdekje edhe pas vdekjes. Se kanë me thonë filonia, ai tradhtari. Ai munafiku. Kështu kanë me thonë. Po t'ja kemi gale këtyre gjonave para se me ndodhë. Edhe nëse ndodhin, pendohemi më njëherë edhe të mos lejojmë për të njëtë njëra dhjilë se këtë janë gabime të mdoja. Tregon Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi nga Ebi Hurejtë radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur flet për hadithin e shefatit, thot yajma Allahu yawm al-qiyamati al-awwalin wal-akhirin fi sa'idin wahid. Ndit ne kamet Allahu ket kam imlet njerzit. Të parë të fundit, ket njerëzimin kam imlet në një meydan. Fa yasmahum ad-da'i wa yanfudhuhum al-basar. Do të ndëgjojnë thirrjen e Zotit. Shohin larg. U afrohet dielli mbi kokë. فيبلغ الناس من الغم والكرب ما لا يطيقون ولا وما لا يحتملون اج او përkësohet gjendja njerëzve në kallabullok i madh dielli mbi kok secili tash e ka gajlen e vet pikëllim e shqetësim jashtëzakonisht i madh çfarë shumë sa që mund zdurohet fequlu ba'dhu an-nas li ba'd e tash fillon njerëzit me fol e shumë keqina, shumë ranë gjendja jonë. A e shefni, sa keq jemi. Do të kjo nivel i përkecimit gjendjes kur se kemi përjetu njëtë. A ta lusim dikend të ndërmjeson të Zotit për na e letu këtë gjendje, e thëjt dikush për njerëzve, u të Adem, qëkojmë të Ademi, a.s.a. Shkejmë të lusim Ademin a.s. Sa i me neve, me njerëzit. Që ai të lusë e Zotin, në e letoj e situatën, se shumë rëndë. Dhe të shkojnë të Ademin a.s. Feja kulun e i thënë, ja Adem, o Adem, ente ebul bashar, ti e baba i njerëzimit. Khala ka kallahu bjedik, ta shkja përmendin veqërit. Baba i njerëzimit, ka kriju Allahu me dorën e vetë, nëse i kujtohet në destër e kalume, lima khalak të bjedeje, për atë që kanë kryu me dorët e mija, wa nefakha fike min ruhi, shpirtin e kryoj Allahu në mërë të veçanë specifike, që të dha ty, wa amër el melaike të fezegjëru leke, i urnej me lajët me të përull, me u përull në dretim tani, tjetër, ish fa'alena ila rabbike, lutë e Zotin, që në letu e gjendje. A nuk e shef sa keq jemi, a nuk e shef se qarë nivelli të ronë kemi mëri. Shikoni, njerëzit vinë të Ademi a.s. me lip prej ti që aj me ndërmjecu të Zotit Dhul Gjelal, me bo shefat. Edhe pse, sepse i ki këto karakteristika, si ka kërkush, as kush është babi njerëzimit për dhe shteje. As kënë Allah se ka kriju me dy dur të veta në mjërë të veçantë. As kujt shpirtin e parë që ka kriju Allahu në mënyrë specifike se ka si kur se kiti. As kujt me laqet si kam bo sejtë. Në të ki karakteristika shumë të veçanta. Andaj, nëse dikush mundet me ndimun këtë situatë, jeti. Zotë një baba jonë.
Ja ti ki mu kujdes për neve, ja kush? Si kurse zakonisht në botë, kush kujdeset për evladin? Baba. Baba. Edhe si kujdeset baba për evladin, as kush tjetër. Edhe këta menduan se tash ja kanë qëllu, se kanë gjetë njerin e përshtatshëm që ai ka me bo shefat. E qka është përgjigje ti? Fe e kulu Adem, e thot Adem e Arisam, inna rabbi ghadhib el jom ghadhaben, lem jaghdab kablehu mithlehu. Fe të sot Allahu është hidhnu me një idhnim që asë një ditë me herë s'ka idhnu. Edhe asë një ditë ma s'ka mu idhnu ashtu. Allahu Akbar. Dite kja medit që nga dite rond. Krejt krijesat në mahsher. Ringjallën e grumbullohen. Edhe presin gjykimin e Rabbul Aleminit. E për shkak se njerëzit bëjnë zullume shumë, Allahu ka hidhru, thot Ademi a.s. me asë hidhrimi që asë më herët su ka hidhnu që ashtu, asë më vonë. E tash nisë e thot nisënt. Shikoni, si e për cilë faj, dhe dhe ditë, thot, wa innehu nahani ani shëgjërëti fa asajtuhu. Allahu më ndale një pëmë e unë nga bova, si u përmbajtë të ndalesës. Thot, nefsi, nefsi. Unë sot, veç nefsin të me kam gajle. Veç nefsin të me kam gajle. Idhebu ila gajri. Shkoni gjeni dikan tjetër. Shkoni të Nuhi, a.s. Edha i penga merë mas mu e kartë, shkoni taj. Kjo hadith është madhështor. Na e kina përmen copa copa në shumë derse. Për javlen, mu bo këtë kjo hadith veç një derse. Se janë momente shumë të rishtuese të ahiretit, që shumica për neve të zhytur në knacit e dunjas e harojnë atë moment, edhe nuk e kujtojnë. Andaj edhe pastaj gjunahat në mbëllojnë. Allahu na udhëzoft, e gjunahat tona na i falt, e na mëshiroft, ja Rab. Pra, Ademi a.s. edhe në këtë moment të vështirë, ku kejt njerëzimi do tjetë në piklim, e në shqetsim, e në ngushtic, e përmen gjunahin që ka bo. Ti këthejmë edhe njëherë. Njëherë e ka boj, Allahu nga gjenetje dhe boj. Edhe atë gabim që e boni, a i vazhdimisht, edhe pse Allah ja pranoj pendimin, a i vazhdimisht e kujtonte. Nuk i dilë kipi menes. E dini pse? E se kur është natyra e pastër, qëto gabim që ti e bon, më njëherë ajo le gjurëm të irta. Faqa e bardhë. Gjdo vi e zez duket. Edhe e prish bukurinë të bardhës. Andaj, sa ma i devoqëm që është njeriu, aq ma keq e ndjen gabimin e ti, gjunajnë e ti. Tu ju paksu imani edhe takvalloku, tu ju dopsu, a i fillon më mos me ndi gjunahin. Nuk i dhem më kur bën gjunah. Edhe fatke si shumë njerëz i sot janë këtë dereqe. Qka do që bëjnë, nuk e qanë, nuk i dhem, nuk i abonë mua abetin. Edhe kur ta këshiloj e dikush, as nuk në zefët, iftoftë. Dhe pse se e ka mujtë së mundja. Zemra ti është mbulu me gjunohë. Nuk ka efekt më asë terapitë aj. E zëtë në rujtë me më një këtë deregje. Se kjo zemrë shkon drejt kujtë, drejt vdekjes. Drejt gjveshjes nga imani edhe të këvëllëku. Ademi a.s. e pranoj gabimin e ti edhe në atë momentet shtira e tha, njerëzve shkoni të dikush tjetër. E dini kush e mori përsi për me bo shefat këtë moment vështirë? Krejtë fëshin nefsi, nefsi, veç Muhammedi sallallahu aleyhi vësallam e mori përsi për këtë punë, edhe shkoj të arshi Allahu Dhu Gjelal, edhe ullë në sejgjde, e bëni një sejgjde shumë të gjatë, e madhënë Allahu me madhërimi që kur së ishte madhënu Allahu me to, e i tha Allahu, që e kokën, e lip.
E kur e qoj kokën, slipi kur gjotje dhe tha, o Zot, fale umetin të. Andaj, nëse ky pejgamber edhe në ato momentet më të vështira, nuk i kishte galin e vetë, po e kishte galin umetit vetë. Ne sot, a nuk duhet ta manifestojmë dashurin tonë ndaj ti, duke ndjek rrugën e ti, sunetin e ti, udhëzimet e ti. Pra, edhe pse Ademi a.s. e përmendëm në ndesin e kalum, këtë mëkat nuk e bërit qëllimisht, a asë në shenjë rebelimi karshi Zotit. Pe boni se e kishtë haru Zotimi që kishtë dhonë Zotit, edhe kishtë kalu një kohë e shejtani vazhdimisht të i fol, aj, e bëni këtë gabim. Edhe pse kur gaboj, aj, nuk u krenu ma atë gabimin e ti. Për këtë nëzikë këtë kaj falje më një herë, por, mbeti, dhe më thonë, këtë gabim që e shëqëron të atë vazhdimisht njëtën e ti, dhe kur më nuk u bo rahatë. Kështu të më konë edhe biri i ti, njeri ju. Gjërë që ka bonë mosteri e rahat, së ta breje ndërgjegja nga mbrenda, të ndinë keq ardhe të thellë, të hanë vetja pse lejova një gjonë të tjilë. Andaj, Ademi a.s. duke qenë për nga merri Allahu Dhul Gjelal, e bëri këtë gabim, u pendua mire po për sëri, ishte një sen që në ahiret ndodhi një debat shumë interesant mes ti edhe një pejgamberi tjetër. Se atë thashon se të përcjell e keqja, shkruhet ndosjen tënde. Është shumë e rëndësishme që ti jesh i vëmendshëm që ndosjen tënde të Rabbul Alemini mos kish vërejtje. Andaj, ndodhi një debat mes Ademit Arisem dhe Musës Arisem. Tash këtë punë në shefatit, lipshin njerëzit, dikan për pejgamberve që ka me lutë Zotin pak me aletu situatën, se situatën u keqësu shumë, u bo shumë rëndë, e pa durushmë u bo. Tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtë bisedë që ndodhi mes Ademit Arisem dhe Musës Arisem. Është një bisedë jashtëzakonisht e madhe dhe rëndësishme dhe besoj që në përmes kësaj bisede dalin shesh shumë gjëra. Dhe kjo është një prej fazave të rëndësishme të jetës së Ademit a.s. e cila veçmo i arrin fundit të tij. Sepse flasim për një mëkat i cili ndodhi në xhenet dhe u ndeshku duke arë në dunjo, por e përcjolli gjatë gjithë jetës e ti, sa që edhe në ditën e ringjalljes, ishte shoqëruesi i ti. Tregon Imam Maliku në Muwatta-n e ti, Imam Ebu Davudi në Sunen e ti, nga Omer al-Khattabi, radiallahu anhu, se për nga meri sallallahu alaihi wasallam, tha, kale Musa, ja Rab, i tha Musa alaihi salam Zotit, o Zot, sot na i na parateje. Nëse duhet diken me denu, dënoje Ademin a.s. Pse, thot se aj e ndjeri vetën edhe neve për gjenetit. Dhe na tjerë s'kina faj. Fajti ka aj. Se ai gaboj e dol për gjenetit, normalisht kur dul ai edhe na edhe në tokë. Me pasmet këtë gjenet, s'kishte me pas situatë të randë. E Allahu Dhul Gjelal e qiti Ademin a.s. para Musës. I tha, ati Ademi, tha po. Tha, ati e ai që Allahu dha shpirtin e krijuar prej tij në formë të veçantë, edhe i qoj me laqet me të përull, dhe t'i mësoj emrat e këtij gjërave, tha po. Tha, çka të shtyni ti me dalë ti edhe na prej xhenetit? Për thot kush? Musa a.s. Se kure tha këtë laf Musa a.s. Allahut, Allah i hapun në Ademin a.s. Tha, jeti Ademi, tha po.
A ki ti këtë kërësia, tha po. E pse tha ti dole, tha, për gjenetit, edhe kur dole të edhe na, u desh me dole për gjenetit. E i tha, dhe imësa, me kush jeti? Tha, unë jam Musa. Tha, ti e Musa i benu Israelve, tha po. A tha, ti e ajqë se që Allah i ka fol pas perdes, tha po. Tha, që i ke pas do karakteristikat veçanta, tha po. Tha, a ti po më qorton për një gjën që ka qenë e caktuar para meje. Po të shpëllot Musa, alesem, o Musa, ti po më fajson mua për këtë gjendje. Ta shket më abetin e kiametit e pritjes si gjukimit e më abetit e ronda. A ti e din si une? Se kjo ka qenë caktimi Allahot, une s'kom dash me ndodhë, mirë po, ja që ndodhi. E tha për nga meri sërë Allah, fe haqja Adem u Musa, fe haqja Adem u Musa. E thët Ademi a.s. i argumentoj Musa asë se kishte gabim. Që tha, onë se bona me qef këtë mund. Asë nuk dashtë me rabë, pas ka qenë caktimi Allahut, i kum gabu. Andaj, nuk mund është me më fajsu ti, ti mu me diçka që, është caktimi Allahut, subhanahu wa ta'ala. Dhe normalisht, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bëri të qartë se në këtë debat që kishte Musa alaihi wasallam me Ademin alaihi salam, argumenti ishte me Ademin, se ai është njeri, edhe normalisht gabon. Po funi fundit pasi që ndodhin veprimet, ajo nënkuptohet se është kaderi i Allahut, edhe me këtë na e shërojm pse ndodhi këtë ajo situatë e tillë, sepse caktimi i Allahut ishte që jeta me vazhdu në tokë, jo në gjennet. Mirë po, që ne e sot që jemi gjallë, me kuptu, sa tjo është batani jo një parë, edhe aty do të kthejemi nëse ecim udhës hartës që ne ka dhënë Zoti. Edhe si kurse për shembull shkon ti në gjungëllë, edhe humbësh, e ki hartën me veti, edhe e këshirë, si pas hartës të këthesh. Edhe neve, jemi përzonë për gjenetin në dynjo. E ta shdo në më këthia petë të venion në gjenet. Qysh më këthi, na duhet hartë. Allah nuk në kalon për hartë, në ka dhe në hartën. Ta shdi, letë e kije, si duhet më këthi në gjenet, hëtë për hartë. Po nuk do në më këthin gjenet, atër hatë e s'ka të dush. Bënë që ka të dush, atër normalisht nuk ka faj kërkosh, përse ti s'keme mujtë më këthin në gjenet. A ne transmitimin e imam Bukhariut dhe imam Muslimit, që në rëngë kështu, i thotë Musa a.s. Ademit a.s. Ante ledhi akhrat qëtë nëse bi dhembi kemi në gjenet u është kajtë hum. Ti e sebeb që i nëzore njerëzit me gabimin tanë për gjenetit dhe i bëret të vuajnë ata. Në dynjo. Kale Adem, i tha Adem, ja Musa, ente lidhi istafak Allahu bi risalatihi wa bi kelami. Ti e aj që Allahu të zgjodhi me fjallët e tia dhe shpallët e tia. E te lumuni ala emrin kat ketabahu Allahu aleje, au kat derahu aleje, kable e një khlukani, ati më në qërton për një pun që Allah më ka caktu dhe më ka bo kader para se më kryu mu. Nuk është në regull për te e ti më më fajsu mua për këtë situatë. Kale Rasulullah sallallahu a.s. e tha për nga sëmë, fë haqja Adem u Musa e fitoj debatin Ademi kërshë i Musës a.s. Pra, për nga meri sallallahu a.s. për nga të gëmë për këtë debat dhe këtë argumentim mes dy pejgamberëve fisnik dhe burrave të mëdhej, Ademit a.s. dhe Musës a.s. Ku Musa a.s. e qërton të Ademin a.s. për gabimin e ti që kështë e bo në gjennet dhe për shkak të ati gabimit ishte detyrua me e braktis gjennetin dhe me ra në tokë. Mirë po, Ademi a.s. më të regoj se kjo pas ka qenë caktimi Allahut dhe ne nuk mund të ikin caktimit Zotit dhe se unës nuk kam dash me qëllim me bëkët gabim, por, si kurse përmendëm me herët, do thot, e haroj zotimin, insistimi shetan të ishte i vazhdushëm, e bëri gabimin, pastaj më njëherë u pëndu,
Dhe mi po, normalisht, ai pendim nuk i bëri dobi.